Jemi rikthyer në hapësirën e intervistës, ju uroj mirëseardhjen në studio, Gerta Meta, drejtuesja ekzekutive e Shoqatës për Kulturën Demokratike. Faleminderit që jeni në studion e Ora News. Faleminderit dhe kënaqësi që jam ajo këtu. Sigurisht do të flasim për atë çfarë ka përcjell këto zgjedhje parlamentare të 25 prillit, çfarë problematikash janë hasur dhe a ka pasur strategji për cilat u krijuan letësi ose thënë ndryshe nuk u krijuan incidente. Si është parë kjo fushat zgjedhore, por edhe zgjedhjet pa diskutim. Okej, unë falenderoj shumë që na jepni këtë lloj mundësie që edhe ne si aktorë të shoqërisë civile të kemi një zë tonin për të thënë që cila ishte në përgjithësi ecuria e ditës dhe e procesit zgjedhor. Ashtu si kundër vazhdimisht ne kemi thënë që pritshmëritë për zgjedhjet e 25 prillit ishin shumë të mëdha, jo vetëm nga si thua kërkesat e forta që kanë partitë politike në garë, por më shumë në aspektin e qytetarëve dhe votuesve, të cilët përballeshin me disa risi. Dhe ne gjithë e dimë që për herë të parë kishim një identifikim biometrik, i cili në orët e para të mëngjesit të ditës zgjedhjeve edhe u inaugurua, le të themi, si instalim apo si aplikim, që ndoshta kjo bëri dhe atë çoroditjen dhe konfuzionin e orëve të para të mëngjesit, që nuk patëm si thua një funksionim normal, por nga mesi i ditës çdo gjë u mirë menaxhua, por ndoshta nuk është ky problemi, se meqense edhe nga fundin e arritëm të kuptonim që rreth mbi 100 e sa aparatura nuk funksionuan dhe në 5199 qendra, normalisht që pritej që të kishte edhe devijime të tilla për sa i përket. Por ndoshta do të ishte më mirë që mos ta kishim dhe këtë si pjesë të procesit. Duhet ishte testuar disi më përpara. Do të thonë mos i lije rastësisë, le të themi, që në orën 7 u hapën zyrtarisht qendrat e votimit dhe në të njëjtën kohë u bë dhe inaugurimi i këtyre. Duhet ishin testuar disi më përpara, le të themi një javë më përpara ose diçka më shumë. Dhe ndoshta nuk do ishin përpara këtij fakti, megjithatë e rëndësishme është që nga ana teknike, okay, shumë mirë, është një gjë shumë e suksesshme, në fundit njerëzit u identifikuan, njerëzit morën një lloj garancie që në emër të tyre, me kartën e tyre, me dokumentin e tyre të identifikimit nuk mund votojnë njëri tjetër. Dhe ajo që është shumë e rëndësishme është që cila do të jetë sjellja politike e garuzëve e partive politike në tërësinë e vet, se ne e dimë që dakordësia, vullneti është ajo çka vendos politikisht. Dhe jemi shumë kurioz edhe po e presim këtë lloj reagimi zyrtar nga partitë politike që ne ta kemi këtë lloj garancie që identifikimi biometrik në 100% zonave të Shqipërisë apo të qendrave të votimit do të aplikohet zyrtarisht në çdo proces zgjedhor. Se kjo është ajo që ne presim. Domethënë, okay, e testuam, e identifikuam, e provuam, por a do ta vazhdojmë apo do rikthehemi përsëri në identifikimin manual. Pjesa tjetër ishte pjesa e njërisia në vazhdim, siç ishte votimi dhe numërimi elektronik, që për herë të parë votuesi me sjelljen e vet, me dëshirën e vet, do të përballej me një lloj makinerie ose një lloj ekrani, dhe një marrëdhënie totalisht e re nga gjitha proceset zgjedhore që ne kemi pasur edhe kemi parë se cila ka qenë kjo marrëdhënie në ditën e votimit. Ishte edhe ky një projekt pilot i suksesshëm në KZAZ 40 ose në njësinë administrative numër 10, përveç rasteve që sidomos mosha e tretë e kishte pak vështirësi atë prekjen e ekranit, touchin që themi ne, ndoshta brezi i ri e ka më kollaj sepse janë brez më i digitalizuar me celular edhe me përdorimin në media sociale është shumë herë më i kollajshëm se sa këta. Dhe kjo bëri që këta njerëz të shoqëroheshin nga familjarët e tyre për të mirë menaxhuar, si thua, votën e tyre dhe për mos më hedh gabim. Fleta e votimit ishte risia ose qershia mbi tort, le të themi, për procesin, sepse për herë të parë votuesit shqiptar në dallim nga mënyra tradicionale e votimit, ne dim gjithë që votojmë, historikisht kemi votuar vetëm për subjektin, flasim për sistemin aktual që kemi, ose për partinë politike dhe kemi bërë atë zgjedhje dhe kaq. Kurse këtë radhë ishte edhe një mënyrë e re për sjelljen e votuesit, sepse ai nuk do të zgjidhte në një fletë votimi, pra nuk do të zgjidhte vetëm partinë politike, por do të votonte dhe do të përzinte një kandidat të preferuar ose vota preferenciale që në ditët e fundit, mbas procesit të numërimit, ne kemi qenë shumë kurioz se kush do të ishin ato kandidat që do të ishin bar popullor, vota popullore më shumë, të preferuar. Ka pasur një debat të gjerë. Ka qenë një debat. Megjithatë, ajo që nuk funksionoi në syrin tonë si vëzhgues, ishte që pavarësisht se kjo ishte një risi, pavarësisht se qytetarët do të përballeshin për herë të parë me një mënyrë të re votimi për ta përzgjedhur me atë kryqin ose plusin kandidatin
e subjektit që ata do të mbështesnin, u pa që nuk ju la shumë kohë mënyrës informimit dhe edukimit të qytetarëve për ta përthithur këtë mënyrë të revotimit, sepse ne dim gjithë që pa një diskutim për te limitave në lidhje me modelimin dhe formatimin e fletës votimit, dhe ju la shumë kohë në dispozicion partive dhe dakordësisë së palëve politike për ta thënë fjallën e fundit që kush do tjetë modeli i fletës, do tjetë një list me emra, ne mbajmë mend shumë se sa gjatë u diskutua, apo pjesa e mbajtjes mend e emrit e përkthyer në numër, vetëm për kandidatin. Kështu që duhet një analizë thellë në lidhje me këtë pjesën që ne jemi përpara faktit që tashmë ka mbaruar procesi i numërimit dhe kemi parë që ka një shifër shumë të lartë të pavlefshmërisë së fletëve të votimit. Dhe pikërisht është mirë që të kemi një analizë shumë dimensionale, jo vetëm nga partitë politike të cilat bëjmë bilancet e veta që çfarë ka ndodhur dhe pse ka ndodhur, por natyrisht dhe ne si aktorë të cilët po e ndjekin procesin derisa të shpallet përfundimisht rezultati përfundimtar dhe të certifikohet, si thua, ecuria e procesit në tërësi. Duhet të ndalemi për të parë që në gjithë këto procese zgjedhore pse kjo sasi e madhe fletësh... Pra 83.000 vota të pavlefshme. Janë 83.000 vota të cilat mund të përktheheshin në mandate dhe ne kemi parë që konkurenca e partive dhe shqetësimi ka qenë pikërisht ke ajo loja edhe si thua lufta për të fituar sa më shumë mandate. Dhe surprizat që ndoshta e kanë dalë. Në demokraci, në sisteme që funksionojnë në demokraci, duhet që patjetër të mirë mendojmë pjesën që asnjë votë e qytetarëve dhe votuesve duhet shkoj dëm, për sa kohë që ne kemi atë lloj gatishmërie dhe e mbështesim procesin duke u afruar qendrave të votimit, nuk kemi pse të përjashtohemi nga kjo pjesa që votat të pavlefshme. Tani duhet një analizë për të parë që pse janë këto votat e pavlefshme. Dhe në atë dukjen tonë të parë dhe nga si thua informacioni dhe raportimet e vëzhguesve tanë, mbizotruese shumë ka qenë në orët e para kur ka filluar numërimi, ishte kjo pjesa në lidhje me diskutimin që ka pasur flet që janë votuar gabim, në sensin kur është bërë dhe ai informimi i publikut, që në qoftë se ti voton një subjekt, të ndërkohë zgjedh një kandidat që i përket një subjekti tjetër, është thënë që kjo është një votë ekskluzive e pavlefshme. Tani kjo vota në mënyrë të tillë, kjo ishte numerikisht e lartë, domethënë gjatë kohës që numëroheshin. Një nga problematikat që është shfaqur. Një nga problematikat ka qenë kjo dhe numerikisht ka qenë shumë i lartë pjesa që njerëzit kanë votuar gabim në këtë pjesë. Kanë zgjedhur një parti, po kanë zgjedhur një kandidat. Tani kjo vlen për të parë, ka qenë e qëllimshme nga votuesit, për vetë faktin që njerëzit duan të t'japin një mesazh që ka ardhur momenti që partitë politike ta lexojnë të si një votë të përkthyer që njerëzit duan të zgjedhin vetë kandidatët, apo duan ta refuzojnë, si thua, këtë lloj qasje që partitë politike kanë që ata i zgjedhin vetë njerëzit ose kandidatët në listë, i listojnë vetë, i rendisin vetë dhe pastaj ja u paraqisin qytetarëve për të votuar. Kështu që është një moment reflektimi ky për të parë që partitë politike, ndoshta qytetarët nuk duan më që kandidatët t'i zgjedhin ata, po t'i zgjedhin vetë. Pjesa tjetër pastaj është çështje teknike, çështje që fleta ka pasur ndonjë shenjë, ose është vendosur gabim, ose janë votuar dy subjekte që normalisht të drejtën për të zgjedhur ke vetëm një dhe jo dy. Domethënë kanë qenë të natyrës teknike. Megjithatë, vlen për të konsideruar si shqetësim numri i lartë i pavlefshmërisë së fletëve, dhe ndoshta kjo do të ishte një analizë e mirë, jo vetëm për ne si aktor jashtë procesit në kuptimin siç është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, dhe ndoshta Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në ato çështje që do shqyrtoj apo në ankimimet që do të ketë kërkesat për ta ankimuar procesin, mundet që në një moment të caktuar t'i kushtoj rëndësi edhe kësaj shifre të lartë siç janë. Pra mendoni se duhen ripar këto vota? Patjetër, tani Kodi Zgjedhor e ka lehtësuar këtë pjesën e mënyrës se si hapen kutit dhe se shikohen fletët. Nuk është më ajo që ishte shumë vështirë si vite më përpara procese shumë herë të zhvilluara në kohë, që ishte vështirë për t'i hapur kutit. Tashmë ligji ta siguron që për një lloj keq kuptimi ose për ndonjë indicje që procesi është cënuar ose duhet të përsëritet apo fletat duhet të rikonsideruar, është një hapësirë që brenda Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ne mund të realizojmë. Ashtu si kundërta dhe kryekomisioneri Celi Bashi që do të kërkohet një analizë
analizë për këto 83.000 vota. Absolutisht, ja vlen, në qoftë se neve gjithmonë flasim në emër qytetarëve dhe votuesve, ne gjithmonë themi që prevalon roli i qytetarëve në ditën e votimit, themi që është sovrani ai që vendos për delegimin e pushtetit tek ta njerëz që zgjidhen, dhe kështu që absolutisht duhet bërë një analizë për të parë që realisht çka ka ndodhur me votën e qytetarëve dhe pse ka pavlefshmëri në shifra maksimale. Duhet bërë një analizë, absolutisht që analiza i shkon për shtat partive politike, juve cekët pak që fushata zgjedhore ka pas natyrën e vetë të problemeve. Ndoshta njerëzit nuk e kishin këtë kohë, siç të thash, me që u spostua koha më shumë për diskutimin e formatit të fletës votimit dhe jo kohës për të njohur qytetarët dhe votuesit me fletën, por dhe fushata që bën partitë politike, që t'jemi të sinqertë dhe që t'jemi shumë të drejtë për drejtë, nuk ka qenë një fushatë e barabartë për sa i përket subjektit edhe kandidatit, me qenë se ishin dy zgjedhje të reja ose dy zgjedhje që do bënin njëkohësisht votuesit. Ne pam që gjithë investimi, qoftë në nivel leadershipi dhe qoftë në nivel mediatik, ishte që ftesa për votuesit ishte votoni subjekti. Votoni numrin kaq, se cila parti thoshte numrin e subjektit dhe partisë. Dhe nuk është ndalur, si temi, në mënyrë të veçantë ose t'i kushtoj një kohë, qoftë mediatike, apo qoftë televizive, apo qoftë edhe në teren, që të punohet me qytetarët me pjesën si duhet ta kuptoj ai dhe si duhet ta mbaj mend numrin nga emri i kandidatit në numër. Se realisht ne kemi parë dhe reagimet e njerëzve që kanë votuar dhe kur kanë dalë nga qendra e votimit, në moment edhe janë konfuzuar dhe ka thënë që nuk e dija e mbajta mend mirë numrin e kandidatit për cilin votova. Kështu që edhe kjo mund të jetë një shkak i rritjes së pavlefshmërisë dhe ndoshta pra një mos informim i dur dhe i saktë për gjithë qytetarët. Domethënë ne dim që kandidatët këto e kanë bërë në një luftë të brendshme. Domethënë, si thua, jo edhe të mbështetur nga liderat e partive politike. Domethënë, kanë pasur një lloj hezitimi kur kanë dalë në fushatë për ta kërkuar votën si kandidat. Më tepër kanë qenë të presuar që duhet ishte vota edhe të fitoj sa më shumë vota subjekti dhe jo kandidati. Ndërkohë që duhet parë edhe ky teren, edhe ky shqetësim, që nëse njerëzit vjen përpara zgjedhjes që do zgjedhësh dhe partinë dhe kandidat, ti e prek edhe e cënon, si thua, garën e barabartë, qoftë për subjektin apo qoftë për kandidatin. Kështu që surpriza janë e fundit, përpara se të kalojmë te surpriza, do të ishte të ndaloja pak edhe tek numrimi, procesi i numrimit. Domethënë ne gjithmonë themi që procesi i numrimit është momenti më i nxehtë, ku shikojmë edhe dyzimin e partive politike për të pranuar, si thua, normalitetin e shpalljes, drejt shpalljes së rezultatit përfundimtar. Dhe vazhdimisht kemi parë që procesi bllokohet. Këtë radhë vlen ta përmendim dhe normalisht duhet ta themi si një notë pozitive që me ligj ne themi 48 orë pas ditës së votimit, Komisioni Qendror e shpall një rezultat paraprak. Ndoshta ky proces ose kjo dita e zgjedhjeve ishte më afër këtij afati kohor 48. Ndoshta nuk e shpalli dot KQZ-ja në orën 7 mbasdite të martës, po e shpalli në mesin e natës të martës ose në orët e para të ditës së mërkurë. Është një sukses ose është një tentativë për ta përmirësuar këtë imazhin që ne kemi që ne e fillojmë numrimin dhe nuk dim ta mbarojmë. Domethënë, dham një shenjë, një sinjal pozitiv që kur ka një investim të forcave politike dhe ne gjithë e pam që gjithë aktorët, qoftë ndërkombëtar, qoftë forcat politike, qoftë ne si aktor vendas, apo qoftë edhe përfaqësues të lartë të institucioneve shtetërore, dolën dhe bën thirrje që procesi i numrimit të lejohet në normalitet, partitë politike të qëndrojnë sa më larg pjesës së intimidimit të komisionerëve, dhe sjellja e komisionerëve ne e pam që ishte si thua, jo në nivelet e duhura dhe jo në nivelet e qytetarisë. Ne pam që komisionerë që morën karrige u përleshën fizikisht, incidente sporadike, por që janë sinjale që është ajo që kemi thënë vazhdimisht, është një emergjencë për t'ju rikthyer diskutimit të finalizimit të një reforme të vërtet zgjedhore. Se ne gjithë e dim që patëm një dakordsi të palëve, u bën disa ndryshime, por ne nuk duhet të krijojmë atë imazhin që Shqipëria numron me komisioner cuba. Ka ikur koha që komisioneri më i fortë, komisioneri më i papërgjegjshëm, komisioneri që nuk respekton ligjin, nuk ka arsye që nga partitë politike të rekrutohet dhe të jepet ky lloj statusi që të më përfaqësoj mua dhe të numëroj votën time si votues, dhe aq më tepër pastaj në atë dilemën dhe në atë si thua guximin për te logjikës që mund të deformoj dhe votën e qytetarëve, duke marrë atë guximin që
të bëj shënime në fletën e votimit, apo në një moment tjetër të ndërhy si thua për të plotësuar fletën e votimit. Kështu që është një moment reflektimi kjo, edhe duhet realizuar patjetër ajo premtimi i madh që u tha që do të kemi depolitizim, do të kemi komisioner jo politik, do të kemi njerëz që realisht e njohin ligjin, që respektojnë ligjin dhe që kanë frikë nga penaliteti apo nga kodi penal i cili u shpërsua, le të themi, dhe vazhdimisht na kemi thënë që komisioneri që prek, shkatron, ndërhyn në proces zgjedhor do të shkojë në burg, por shohim që akoma ka komisioner ose njerëz ose qytetarë që duan dhe kanë për shpirt më shumë partim politike se sa familjen e tyre apo fëmijët e tyre. Kështu që ky është një moment që realisht duhet të ndryshojë dhe situata zgjedhore me njerëz të tillë absolutisht nuk duhet të jenë aty, janë aksidentalisht aty, militantizmi, protagonizmi, si thua dashuria për partin ka forma të tjera dhe nuk është dita e zgjedhjeve që ti të flasësh në emër qytetarëve. Absolutisht je një person teknik dhe duhesh konsideruar teknik dhe asgjë më shumë. Sa vëzhgues ka pasur në terren? Ka pasur, le të themi që pandemia, meqense një risi tjetër ishte që ishin zgjedhje për herë të parë që zhvillohen në kushte pandemie, dhe natyrisht që ne e pam që dhe investimi ndërkombëtarëve ishte jo në shifrat që ka qenë vazhdimisht, ka qenë më minimaliste, por rëndësishme ishte që kishim një prezencë dhe le të themi u vëzhgua dhe u kompensua pastaj misioni i Odirit edhe me misionet e ambasadave brenda territorit shqiptar. Ju e pat që gjithë ambasadorët ishin në terren, edhe angazhimi dhe aksioni i organizatës tonë Shoqata për Kulturë Demokratike u mbështet përsëri nga ambasada zvicerane që bëri të mundur që vëzhguesit tanë të jenë ta ndjekin procesin, edhe ne u munduam që të kemi një strategji që i ngjan shumë misionit e Odirit, vëzhguesit tanë janë mësuar që rinë dhe ne ndjekim, i kemi stacionar, rinë non-stop pranë qendrat votimit. Këtë radhë për të shmangur këtë pjesën e infektimit masiv që në qendra mos kishte shumë njerëz, ne u treguam kujdesshëm për të mbrojtur dhe vëzhguesit tanë, por edhe shëndetin masiv popullsisë, që ata do të ishin gjatë gjithë ditës të lëvizshëm, edhe do të vëzhgonin 8 deri në 10 qendra votimi dhe duke ndetur pastaj non-stop derisa të mbyllej qendra e votimit, derisa transportoheshin materialet në komisionet zonale të administrimit zgjedhor. Vëzhguesit afatgjatë e kanë monitoruar më gjatë dhe përpara edhe fushatën, edhe pjesën e funksionimit dhe vendimarrjes së komisioneve zonale të administrimit zgjedhor, edhe në numërim kemi qenë prezent, vazhdojmë tani ta ndjekim se si do të jetë dhe si do të certifikohet derisa ta shpallej KQZ-ja pjesën e rezultatit. Kështu që ka pasur organizata të tjera që kanë qenë prezente, jo vetëm ne. Është mirë që qytetarët të jenë në terren, qytetarët nuk kanë vetëm statusin dhe luksin për të qenë votues, por qytetarët janë ata që mbrojnë votën e tyre të parë dhe duke e njohur procesin dhe duke e monitoruar nga afër, ky është një angazhim edhe me qytetar dhe procesi është më demokratik, sa më shumë vëzhgues, sa më shumë sy, aq më shumë kujdes, aq më shumë barjera për të minimizuar, si thua, pjesën e realizimit të veprave penale apo të krimit zgjedhor apo të rasteve. Denoncimi është një element që pavarësisht se ti je votues, je dhe monitorues, qytetarët kanë një përgjegjësi të madhe që kur janë përpara faktit që shikojnë gjëra që e prekin dhe e cënojnë integritetin e zgjedhjeve apo ditës zgjedhjeve apo qoftë edhe të votës tyre, meqense kemi një koment shumë të madh. Patjetër, është edhe ajo për cilën do ta vijojmë bisedën. Shitblerja është një nga shqetësimet madhore, ne shikojmë që si dhe sa kanë ndikuar në këto zgjedhje. Patjetër, domethënë, ajo që vlen të përmendet është që fenomeni shitblerjes është i diskutueshëm dhe për sa kohë është i diskutueshëm, ka indicie dhe tregon që është një fenomen që ndodh. Por çështja është që ne si vëzhgues të pavarur, që nuk kemi lidhje me vëzhgimin e forcave politike, kemi një lloj vështirësie për sa i përket, jo se nuk duam ta bëjmë, por statura jonë është edhe në misionin që ne kemi, është që ne vëzhgojmë realisht atë që shikojmë. Dhe unë nuk mund të vi këtu dhe të deklaroj që po, ne kemi dëgjuar që ka shitje blerje vote. Çështja është që duhet ta provojmë dhe duhet kemi materialet faktike dhe prandaj të gjitha këto akuza dhe të gjitha këto indicie është mirë që të merren në konsiderat duke i krijuar hapësirën e nevojshme e qytetarëve që të kenë ato si thua masat dhe mekanizmat e tyre denoncues dhe në fundit edhe të mbrohet qytetari. Dhe për shembull ne kemi pasur shqetësimin e komunitetit të Rom që rëndom ne e dim që aty shkojnë gjithë forcat politike dhe lozin me si thua me performancën e jetesës dhe me nivelin e jetesës së këtij komuniteti, sepse jo të gjithë janë mirë nga ana financiare dhe nga ana familjare. Dhe ai thotë që
unë mund të kem qenë për para faktit që partia ka ardhur dhe ma ka kërkuar votën dhe ndoshta i ka ofruar, nuk dim, para, ushqime, ose format të ndryshme të blerjes së votës, por që unë nuk e dënëncoj dot, sepse unë jam ai që dënohet më shumë se sa ai që ka ardhur dhe ma ka ofruar, si thua këtë lloj komunikimi për të ma bler votën. Kështu që duhen disa mekanizma dhe ca iniciativa konkrete që kur qytetarit ta dënëncoj realisht me prova dhe me fakte konkrete, të jetë dhe i mbrojtur ligjërisht, edhe mos jetë abuzive pjesa që të konsiderohet dhe ai si korupcion pasiv nga ai që është aktiv që e afron. Kështu që duhen prokuroria, SPAK-u, që është një nga institucionet më të reja të drejtësisë dhe që duhet të krijojë një imazh që drejtësia do të funksionojë më në fund, shteti së drejtës do të jetë primar. Dhe mendoni se do të kemi drejtësi nga ana e SPAK-ut apo institucionet e tjera të drejtësisë sa i përket krimit Kjo është një pyetje që mua më pëlqen shumë dhe është një pyetje që ne duhet të ndalemi, për sa kohë që themi që dy reformat e mëdha, reforma në drejtësi dhe reforma zgjedhore, ishin si thua ato tiket që ne i kishim si detyra shtëpie për të antarësuar dhe për ta marrë me dinjitet atë emrin antar i familjes europiane. Dhe në qoftë se ne themi që reforma në drejtësi u trumbetua me aq forcë që do të ishte e suksesshme, atëherë SPAK-u si një nga institucionet që ka marrë së fundmi edhe pjesën e hetimit të krimit zgjedhor, duhet të hetoj në mënyrë të përshpejtuar edhe në mënyrë serioze dhe mos jenë aty dosje që ne kemi dëgjuar që edhe tani partitë ose opozita e bashkuar, thjesht Partia Demokratike ka quar kallëzime dhe denoncime të drejtë për drejta, kështu që në qoftë se ne duam që t'i japim njerëzve pjesën e mesazhit që shteti funksionon, që institucionet janë pavarura, që drejtësia funksionon, dhe aty ne jemi mësuar dhe kjo tërheqja e besimit qytetarët tek institucionet është pikërisht dhe kjo mungesa e besimit te institucionet, që drejtësia këtu ka qenë dallavere, le ta themi, dhe kemi parë që dosjet aty kanë fjetur me vite e vite dhe kanë bërë atë ping-pongun që për mos kompetencë nuk më takon mua, apo i takon një institucioni tjetër. Shpresojmë që mos ta kemi dhe mos jemi në të tilla situata që institucionet në Shqipëri do të lozin sërish ping-pong, por institucioni i SPAK-ut me gjithë investimin që kanë bërë edhe aktorët ndërkombëtar, të mundet të tregojë një performancë tjetër të besimit dhe të mirë funksionimit të ligjit dhe të drejtësisë në Shqipëri. Nëse do të zbardhen këto denoncime që janë bërë, pa diskutim për të mos pasur dhe elemente inkriminuar në parlamentin. Por që edhe ata që bëjnë akuza dhe që sjellin, si thua, mesazhe të tilla që në Shqipëri zgjedhjet vidhen dhe në Shqipëri zgjedhja mbizotron shitblerja e votës, duhet i kenë dosjet dhe akuzat të kopësitura që në fundit dhe institucioni e ka më kollaj për të dhënë një vendim të formës së prerë dhe pastaj edhe qytetarët dhe gjithë aktorët marrin, si thua, atë që duhet të marrin. Kemi dëgjuar që do shkohet në Strasburg për këtë pjesën, ka domethënë investim jo vetëm brenda vendit, por edhe në institucione ndërkombëtare. Kështu që le t'i ezaurojmë, si thua, të gjitha institucionet e drejtësisë dhe të hierarkisë në lidhje me krimin zgjedhor dhe pastaj absolutisht pse jo të kishim dhe Komisionin e Venecias dhe Strasburgun si këshillues dhe si orientues për të përmirësuar këtë lloj situate alarmante në vendin tonë. Dhe një pyetje të fundit për ta përmbyllur kështu bisedën, për te vëzhgimeve që ju keni bërë ashtu si kundërdihet pra si vëzhguese, por edhe si aktiviste, si e shpjegoni faktin që shqiptarët i kanë dhënë dhe një tjetër mandat kryeministrit Edi Rama? Kjo është një pyetje tani që kërkon një analizë shumë të thellë. Domethënë, unë them që njerëzit me votën e tyre absolutisht kanë të drejtën që të bëjnë zgjedhje për këtë duan edhe për kë i përmbushen interesat dhe për të mandatuar një qeverisje që i shërben atyre më mirë. Pse ka ndodhur që është mandatuar për herë të tretë? Kjo do një përgjigje dhe do një analizë të thellë. Ishte thjesht një sjellje personale e kryeministrit të vendit për të thyer sidomos atë lloj performance që partitë politike në Shqipëri funksionojnë me atë rotacionin që jo më shumë se 8 vjet, por ndoshta ka ardhur koha që do të funksionojë që në pushtet do të rri meritokracia, apo kemi këto analizën tjetër që do fakte dhe do, si thua, dosje me argumenta të fortë që realisht këtu administrata ka qenë abuzive, administrata zgjedhore është përdorur fuqimisht dhe nuk i është lënë dhe nuk i është përgjigjur, si thua, procesit edhe çështjeve që gara në demokraci është e barabartë për të gjithë aktorët. Kështu që jemi në momentin që të shikojmë si do të certifikohet edhe si do të jetë pjesa e rezultatit përfundimtar deri në fund, do të shikojmë edhe se si ndërkombëtarët do ta vlerësojnë
pjesën e certifikimit, do më thënë ne kemi ca vlerësime paraprake që ka bërë Komisioni i Audirit, por edhe ne si aktor vendas, kështu që mendoj që kur të shpallet zyrtarisht, si thuaç, rezultati përfundimtar i zgjedhjeve, ndoshta ato sondazhe që u bën për pjesën se kush do të fitoj, do të ishte shumë mirë që të kishim ca sondazhe për qytetarët për të kuptuar që çfarë ka ndodhur me sjelljen e votuesve në Shqipëri, që pse ishte ky reflektim i kësaj vote për ta mandatuar edhe një herë kryeministrin apo qeverisjen aktuale në një mandat të tretë. Kështu që janë, më thënë, nuk i thua do të përgjigjet në minutë që ka bërë shumë mirë apo ka bërë gabim. Çështja është që vota është shumë individuale, është shumë e fshehtë dhe sjellja e votuesit duhet parë në këndvështrime të ndryshme. Por që ta japim këtë përgjigje, duam ca statistika, duam edhe një analizë të thellë nga procesi në proces. E qartë, zonja Meta, ishte kënaqësi t'ju kisha në studion e Ora News. Faleminderit juve për vëmendjen.